Ai lule lule, ai lule lule, ai lule lule, ma ce mace. Eu per tie, eu per tie, eu per tie me rapace. Përshëndetje, mirë se erdhët dhe sot mish në një gotë roze. Në studio do t'jem me një personazh që e kam vlerësuar dhe e vlerësoj shumë për atë që është dhe për mënyrën unike se si e jeton jetën e saj. Një natyrë shpirtërore, romantike, sensibël, por nga ana tjetër mjaft punëtore, ambicioze, pozitive, tepër bashkëpunuese dhe altruiste. Kam privilegjin të kem sot në studio, në një gotë roze, doktorën e shkencave, Silva Baltadori Heinemann. Lexove si që shkruhet. Në fakt, EI në holandisht është në daq, Hai, so Heinemann. Heinemann. Por nuk kam të drejtët korrigjë. Heinemann. Se unë akoma edhe jam me problematik në gjuhë. Me gjithë se kam dalë excellent në provim. Silva, nuk do martohesh më, që të ndrosh mbi emër. Tashti... Mai, dire mai, ta themi këtë gjë. Ja, për këtë më pëlqen dhe mua. Po gjithmonë, nëse, do t'jetë gjithmonë martesë. Vetëm do të... Shpresojmë që jo. Ja, shpresojmë që jo, se ka dhe humor brënda. Nëse ndodhë, do thotë që jam në kërkim të lumëturisë pa tjetër. Gjenjë me emër më të thjeshtë. Ta shi mua më ndjekin. Dhe bi emër shumë të thjeshtë. Më ndjekin, Marlosina, Baltadori, Heinemann, edhe... Nëse do jeti treti i vërteti, do t'i ishte i shkurtër pastaj. Roz, të falenderoj për ftesën, e kam pritur vërtet me dashuri. Edhe duke lënë më njan etikën edhe koracën që të them është kënaqësi e veçantë, në fakt për mua është vërtet kënaqësi dhe dashuri. Prezenca ime në këtë studio dhe prisja këtë emision nga ty, konsideruar që Rozana Radi është një artiste integrale. Kështu që i shkon shumë bukur ky format. Rozana, Roze, kemi të bëjmë me esencë trëndafili, e di... Besoj historikun e rozes. Sigurisht e di. Pa tjetër. Bëhet me një vaj me esencë të një trëndafili të veçantë që rritet vetëm në Bullgari, në një valej të, dhe unë e kam pijen e preferuar. Si emri im që nuk jam rritur në Bullgari, por mirë jam, e kam atë esencën. Ti e gjitha, për mua, ti e një nuk e shpërthyrë akoma si gonxhe, sepse them që shpirti ytë është një labirinth që si piramidat e Egjiptit, vështirë të depërtosh thellë, sepse jam e sigur që ke atë zonën tënde diskrete, por që është mjaft personale, dhe sot rastësisht mora vesh që je gafore, si unë. Gafore. Kështu që ti e çdo mikron të qelizës tënde ti e shpirt. Dhe unë dashuroj personazhin Rozana Radi, dhe kjo është absolutisht jo një lëvdat, po pse jo, pse jo, unë jam një suportuese shumë e madhe dhe mbështetëse e femrave, dhe historikisht që në biznesin e lashtë që isha shumë e re nga të parat biznesmenë në Shqipëri, unë në staf zgjidhja femrat. Dhe përgjithsi janë... Dhe burat se jam nëm djali. Dhe po diskutoni pak më parë që edhe pse gjithmonë ke zgjedhur femrat, edhe pse gjithmonë ke luftuar që zëri tyre të ngrihet, të jesh zëri tyre, prapë se prapë, të keqen, atë jo fikën mbas shpine, së patën kam tentuar ta bëjnë gjithmonë femrat. Ka një xhelozi femrore dhe kjo është globale, nuk i përket vetëm kulturës shqiptare. Kultura shqiptare është më e ndjeshme, e para që jemi një popull i vogël, është një vend i vogël edhe po të hym thellë në rënj do dalim dhe kushurin të gjithë pa diskutim. Kjo dhe për humor. Por do të thosha që femrat kanë një xhelozi ekstreme. Dhe shikom, kujtohet ajo gjyshja ime Dibrane nga nëna që thoshte gjithmonë, ruhuni nga femrat shëmtaraqe. Më falni se çdo grua dhe çdo vajzë është një enigmë dhe është e bukur. Sepse bukuria nuk është faqja jashtë vetëm. Padyshim impakti i parë është shumë i rëndësishëm dhe ne kemi disa elementë që vlerësojnë bukurinë, na fizike. Por kontenti ajo që ka brenda. Ideja ishte shëmtimi i shpirtit. I shpirtit, po. Nëse ke të bësh me një grua, dhe sidomos ka dhe femra diabolike, vërtet që kanë një fantazi të smur, që e tjetërson totalisht figurën dhe imazhin tënd, bile të dëmton edhe personalitetin. Pavarësisht se personaliteti nuk është çka thon të tjerët për ty, unë personalisht me rritjen individuale, si grua dhe si individ, tashti unë jam 57 vjeç, nuk kam turp ta fshek këtë gjë, jam shumë krenare. Si kam mundësi që ne gaforet nuk kemi turp ta fshijmë. Jam shumë krenare, sepse kjo do thotë që kemi jetuar, Rozana. Tashti, më kujtohet një xhaxha im, shqiptaro italian në Itali, unë isha shumë e re. Vitet e para, unë kam shkuar në Itali në 90-ën. Kjo dhe për humor, një çik. Ai ishte ajo vajza me bishtalecë, me xhinse. Për kohën isha gjithmonë një wow.
Para 90-s, wow, para 90-s, faleminderit. Po para 90-s, ato gocat, le themi të bukura në imperfeksionin e tyre, se sot mund t'jesh e bukur me dhe t'kesh perfeksion. Pa dyshim, kirurgjia estetike, plastike, ka avancuar, ka avancuar edhe shumë e drejt. Unë nuk jam për veten time, për ndryshime drastike, por kam menduar edhe unë të heq në një rrudhë në një gjë se kur s'ndihesh mirë para pasqyrës, edhe do ta bëj. Nëse ajo të bën të ndihesh mirë me veten, bëje pa problem se do ta bëj. Silva, ju keni qenë ndër të parat që kur ka qenë diçka për të bërë, keni startuar ju e para. Kështu që kam qenë pak e përkëdhelur, e theksoj, nuk kam qenë ajo e bukura perfekte, por kam qenë gockinga. Dhe besoj që ky starliku është shtuar me vitet sepse jam rritur brenda dhe jam mësuar që para pasqyrës të mos e kem komplet. Dhe të vlerësoj bukurin timet që kam brënda. Këto e kam me pash, sepse kam investuar shumë në kultur, në dije, mbi gjitha, femra e bukur është femra independente, është femra e pravarur, dakord, çfarë ke plus nga një partner, po unë partnerin e shoh thjesht për një kënaqësi shpirtërore, pse jo dhe fizike, të kënaqësh trupin tënd, është drejt, është absolutisht, është aja e jetës, nevojat për intimitet, për seks, për ujë dhe për ajër, e ka thënë Maslow i famshëm. Kështu që duhet ta pranojmë këtë gjë, është normale. Akti i seksual është ekzekutim edhe i dashurisë tek fundit. Kështu që është finalja. Dhe është bukur. Por unë them lumë për femrat që kanë investuar për mendjen, për profesionin dhe për kulturën. Kush pastaj ka pluse? Okej, okay, welcome. Benvenga, mirë, një bilet, avioni, Silva, me partnerja. Po kështë që ti e ndërani jetën tënde mes Tiranës dhe Amsterdamit. Më thuaj pak, si është jetosh midis këtyre dy qyteteve? Atere, unë jam një relike emotive, emocionale, pasionante dhe jam një nostalgjike e kujtimeve. Kjo është mirë. Është mirë sepse po të shikosh retrospektivën atje ku ke lindur, ku ke rënjët e tua. Unë i kam këtu. Unë jam 100% shqiptare dhe jam nga ato shqiptaret me sëpat në dorë që jam, ndoshta jam dhe pak nacionaliste më tepër nga ç'duhet. Por të jetosh si e huaj në Amsterdam dhe sidomos nga një vend si Shqipëria që unë kam studiu leadership mirë edhe di shumë mirë që qeveria hollandeze është avangardi i globalizmit edhe i perspektivës europiane, të bashkimit evropian, ka qenë iniciatore me traktatin e Amsterdamit, me traktatin e Maastricht, për cilë dhe unë kam studiuar. Ka një bum shumë të madhë propagande negative për shqiptarët. Ndoshta nuk është direkt atje, por e ndjen. Imazhi për shqiptarët është, tashti unë do të them diçka, jam një njëri që nuk jam as racist, as në gjinit, as për diskriminimet, jam totalisht kundër. Por të jesh një vënd që mban flamurin dhe i avangardi i, si që është traktati Maastrichtit, kundër diskriminimit racial, kombëtar, të ngjyrës, të febe, gjinor, dhe në ka një vënd që vërtet ka diskriminim, është Holanda. Sepse ai është një popull që është ushqyër me diskriminim, që në fakt duhet jetë e kundër ta. Ata kanë në retrospektiv një histori që nuk i bën as pak krenar, sepse ata kanë një histori kolonish, sklevërish. Si e me holandishtën? Kështu që me holandishtën jam mirë, a holandishtën e shkruar, e kuptoj shumë mirë, lexoj. Pas sa kohë fillove ta kuptosh? Problemi është që në Holland është... Kishe vështirësi gjuhe? Absolutisht shumë. Po si a bëje, si vat me natyrën të ndë? Unë flas 5 gjuhë të huaja, mirë. Por holandishtja është një gjuhë, sepse ata thonë o regomatë, është gjuhë e çrregullt. Pra, ti nëse përdor logjikën, nuk mund ta mësosh gjuhën. Ti je një personazh shumë i dashur edhe flet pa doreza. Je e preferuar nga të gjithë gazetarët. Kushdo ka dëshirë të ketë në studio dhe të t'intervistoj. Unë jam e lumtur që sot jam me ty, me Rozana. Faleminderit. Sigurisht që për jetën tënde është folur shpesh. Të ka bërë mirë kjo apo të ka penalizuar të qenurit në qendër të vëmendjes? Shikoj, fantazia e njerëzve të smur dhe e njerëzve të paritur, njerëzve të vegjër, atyre intrigantëve, thashë the me gjinjve, të njerëzve të palumtur. Sepse ti mund të mendosh që unë kam rastisur, ti nuk e ke iden, qoftë edhe për pamjen e jashme, çfarë janë këto taka. Ndërkohë që ka në profilin e Facebook-ut të saj, taka në 100 herë më të larta se të mia, taka me fron, me të që atje i përdorin vetëm në Red Light District, zona e prostitucionit legal. Do me thënë, ose një jaket lëkure, ose, sepse ka dhe një gjë, unë jam natyrë shumë e hapur, dhe jam shumë mos kokçarse. Unë them që në jetë, tartabiqi apo bubureci, bubureci ngelet. Kështu që, por pa dyshim, duke qenë femër, dhe më tepër jo në pozicionin e një femre, por në pozicionin e një bie,
dhe jam vajza e prindërve të cilët jam shumë krenar dhe mirënjohës si çdo nën dhe baba shqiptar, sepse ne for fëmijët vazhdojnë, do me thënë, tradita dhe kultura, edhe unë jam një nën e çmendur. Këto e them, do me thënë, kështu, nërën më eksplicite. Jam fare, jam tepër mama, dhe kam ardhur biletani të bëj maman për të dy fëmijët e mi. Sepse janë në një moment të jetës së tyre që duhet bëjnë zgjedhjet për të lënë Shqipërinë përfundimisht, që sot nuk më dhëm zemra që do t'a lënë, bile jam unë ajo që dua që t'ikë. Qinkur ajo. Sepse e shoh. Ti e ke thënë shpesh në intervista këtë gjë. Po, ajo që më shqetëson është fantazia e smur deri në pikën, domethënë ose fyret edhe tashti jo. Tashti jam, domethënë, dhe tani them sinqerisht Rozana, o Zot sa mirë që kam armiq. Qoftë të tillë. Sepse na mësojnë të rritemi. Jo vetëm të rritemi, por e kupton që sa lart dhe sa mirë je. E kupton që je në fokus të vëmendjes në moshën time, 57 vjeç, që unë diskutojmë akoma në parametra të fizikë dhe të femrës. Wow, them, jam një super femër. Faleminderit armikeshët e mi. I duar trukit e për gjithë miqt që i kemi. Mos na lënë Zoti, mos na lënë Zoti pa armiq. Armiq, sepse vetë të motivojnë më shumë. Patjetër. Shiko Roz. Dil në mëngjes para pasyrës, është motoja ime, pa make-up, me flokët lartë, si që imbajo në shpi, edhe them, o Silva, sa e bukurja, sa king e femërja. Vrashdo kështu. Edhe kjo ja them dhe unë vetës shdo ditë, dhe shdo mbrëmja. Ti e vajzë e yltë. Vajzë e yltë, ditë gjëtë thot, nuk do thot që Rozana Radi ka autobus e bukura që i ka të lindura, se unë ti kam njohur dhe prindrit, e tu dhe për cilët duhet jesh krenare, dhe ka një arsye. Pse je kjo që je? Unë besoj shumë në genetik. Falenderoj që doli dikush në studio dhe më tha si ke bërë buzë, se të gjithë me dojnë se unë kam bërë në buzë ose në fytyrë. Më kanë akuzuar dhe mua dhe më vjen keq edhe një pseudo gazetare, dhe kjo është e bërë e gjitha, shuqyr që është bërë, po goja prapi ka ngelur e shtremën si pe studio. Silva, unë e di që ti lexon shumë, edhe kjo duket edhe në artin tënd komunikimit. Faleminderit. Sot dua të flas pak për Silvën. Dhe do doja të ndaja etapat e jetës tënde në një libër me disa kapituj. Bukur kjo. Nëse do t'i vendosje një titull librit të jetës tënde, si do titulloj ai libër? Ja, kjo është një pyetje bukur e papritur, po Sirtari i Haresës. Pse Sirtari i Haresës? Më shkoi mendja shumë spontanisht tani, ishte vërtet e çastit, dhe unë dua të bëj të botoj një libër, kam 29 poezi, më mungon vetëm për një, se dua të bëj 30. Por them që njerëzit që shkruajnë janë njerëz shpirtëror dhe unë jam siç je edhe ti, edhe arti yt nuk është vetëm muzika, por është edhe poezia jote. Është poezi shpirti, më beso me atë këngën ti nuk je zemër, unë kam qarë. Edhe ndershmërisht dhe sinqerisht, jo se jam me ty këtu, është një këngë që më ka ulëritur shpirti. Ti ndoshta e ke bërë në përgjithësi, ka qenë një moment jam për zëri i zëri disa grave. Por un kam gjetur veten aty. Ndoshta ju ta mam, ju ta mam në kontekstin e braktisjes nga një mashkull. Jo të e dhunuara, por pak a shumë. Jo, ta them sinqerisht, jo e braktisur nga një mashkull dhe por një mashkull që nuk më pati. Një dhunë psikologjike po thuaj se nuk më pati, mua realisht, nuk më pati dhe që shpifi. Dhe më thënë, është paka shumë njësoj konteksi. Sepse ky është realiteti. Ky është realiteti i burave që nuk janë bura, janë me rë, në përgjithsi, janë thjesht meshkuj, po janë dhe meshkuj që nuk din t'jen dhe meshkuj. Ta them sinqerisht. Atere, do të thosha këtë sepse unë kam vendosur tani që librin tim me poezi që besoj do tjetë në këtë vit që jemi, ishala do t'a finalizohet. Në panajrën e librit, në beson. Në panajrën e librit, do t'a quaj Sirtari i Haresës. Le ta mbushim. Sepse një nga poezit është pikërisht në Sirtarin e Haresës futa për gjithmonë dashurin time të vjetër dhe portën e zemrësime e hapa sërish për dashurin e re. Kjo ka ndodhë në një moment të jetës time, që nuk ka të bëj me një burë që më braktisi, a e braktisi. Ka ndodhur për para divorcit që pata me bashortin tim, me eksin, me babajnë e fëmive, ka qënë dashuri e vjetër, ka qënë dashuria me madhe jetës time. Sepse ka qënë një dashuri, nga to dashuri që vërtet ato flutrat thonë në stomak, po unë e kisha flutrat gjithandej. Është dashuria më e madhe, është ka qënë një dashuri shumë e thellë. Jemi rritur me njëri tjetrin, se unë isha 17 vjeç dhe nuk ishte thjesht një dashuri hormonale, të rreqja, puthja e parë, prekja e parë e flokëve. Por ishte gjithçka për të dy ne.
Dhe ka qenë një dhimbje, edhe pse unë mora. Si va, dëgjoj shpesh këto dashuritë e mëdha, siç është dhe titulli i një libri që thon nuk veshin kur fustan të bardh, po jo se ti nuk e vesh realisht, por nuk përfundojnë ashtu siç duhet përfundojnë prallat. Këtë dytin e ke pasur gold, kështu që në rregull je. Të tretin silver, platin. Asa bukur. Se nuk ulem nga pjaca, platin. Asa bukur. Do ta mbushim këtë sirtarin e të haresës? E haresës. Sirtari i haresës është mbushur edhe me mikesha. Ja do ta fillojmë tani. Jo, jo, ndalojmë këtu. Ndalojmë këtu. Jemi në kapitullin e parë. Do të shkojmë atje. Le ta quajmë vajza e art kapitullin e parë. Pse them vajza e art? Sepse ti je vajza e medaljeve të arta. Është vërtet. E ke marrë vesh këtë informacion? Po, kam marruar me medalje të art gjimnazi. Do më flasësh pak për këtë? Medalje të arta. Tash kjo do dalin çik si për belulin. Po unë në këtë moshë dhe me këtë status mund të afem, jo si lëvda të vetes, por du të athosha si një maturi shumë të madhe për kohën. Po bëjmë etapat e jetës tënde, kështu që pse mos t'i themi. I themi shkurt që t'kemi kohën e durë. Do t'a fillojmë pak dhe me fëmirin? Po pa tjetër. Apo do ngelemi vetëm në gjimnaz? Pa tjetër. Si ka qënë Silva, një vajzë vogël? Unë kur kam lindur shumë e bukur. Jam fëmija i parë. Jam fëmijë dashurie, mama ime ka qenë një nga vajzat më të bukura në Tiranë. Këtë e them në mënyrë, sidomos një nga tezat. Absolute. Vjen nga një familje dibrahne, gjusha ime, është rritur me shumë dashuri, janë nga këta që kishin ca prona, ca gjëra, jam gocë e rrugës Budi, aty ka lindur nëna ime dhe është rritur, dhe është rritur në mes florinve dhe shandanve, me një gjyshe fanatike të gatimit, të kujdesit, që u imponoi vajzave të saj se unë nuk kam ndaj, asaj nuk i ronin fëmijët meshkuj, sepse kishte rezus negativ që e kam trashëguar unë, po për fatin e mirë, jo si ajo. Dhe jam një fëmijë kaq i madh dashurie, kam lindur, tash tezja ime ka qenë fancia ime më e madhe, por kanë qenë dhe hallat. Dhe thonë që kam lindur shumë e bukur, kam lindur me flokë, se unë jam kaçurelse. Me buzët kështu të plota, të bukura dhe kam pasur gjithmonë historikisht dy vrimë. Ka ngelur ndonjë çik këtu se ka rënë mimika tash, do ta bëj dhe unë i liftin shpejt. Dhe kam qenë një bukuroshe fëmijë. Kam qenë një fëmijë shumë i mbar, kam qenë shumë e holl, por një fëmijë shumë i dashur dhe kam pasur fatin e madh që të dy gjyshurit e nga të dy kahat kishin shtëpi private me obor, sidomos nga ana e mamas. Të mirë, do të një fëmijë shumë të mirë, nuk të kam munguar gjë. Një nga dramat femërore e kam kaluar në klasën e 7. Çfarë ndodhi? Më kishtë ardhë një pako se kam qënë mbresa e preferuar, nga që isha asë në shkollë. Dhe vjen një pako nga Gjagjaj, dhe në atë kohë ka qënë diplomat në Çekoslovaki. Dhe kishtë ardhë një set gjemeli që ishte një wow për kohëna, se tregu ishte shumë i kufizuar, dhe unë nuk e arroj me gjithë getat, me fundin me pala, dhe këpucët ishin me lule dele, tamam, një lule dele, po ishin gjurë vjollës. Dhe me një tak shumë të vogël, por një fëmijë, le të themi në klasë 7, ne ishim me mentalitet fëmije. Kështu ishim, nuk ishim rritur si një vajzë rritur, ishim vërtet shumë të pastër. Kishim yllin e dlirësisë. Dhe ditën e parë më kanë ardhur 4 shoqe të klasës, edhe u kam dhënë se haroj nga një sapun që mi dha mami, nga pakua që kishte ardhur, nga një sapun të vogël, luks, nuk e haroj këtë gjë. Dhe nuk kishim çativin tjetër, dhe u kemi dhënë nga një pako çimçakiz me 5 peta, po që ishte një gjë, dhe unë do të them, në kohën tonë, kush kishte një çimçakiz, e fuste në gojë dhe e fuste në ujë. Në ujë, po e kam provuar edhe unë. Edhe ti e paska rritur, Rosë. Madje ndani me shoqet dhe shokët e pallatit. Një nga këto vajza që unë e di kush është, më mori një nga këpucët, nga xhelozia. Të mori një këpucë. Po, më mori këpucën. Dhe ti jetove si rrushja gjithë jetën. Dhe kam zënë krevatin. E ka patur dorën e mbarë, se të ka ecur në jetë. Dhe një dramë tjetër, femërore, prapë, e kam kaluar kur kam qenë në vitin e 2 gjimnazë. Që janë këto vajza që të duan shumë? Të frikshme. Ajo, për të më prerë mua qerpikët, se i kisha të gjata, tani më kanë rënë nga kortizonikët e... thot që po të përritën qerpikët të rriten, jo, i thash nuk dua, dhe na mbledh nja 5-6 goca të shkallës, të pallatit, edhe fillon me aspën me njërën, dhe unë isha viktima e dytë, mi ka prerë deri në rës, dhe 3 muaj kam qënë me infekcion, dhe me i pomat që ma bënte mami, dhe i kemi shkuar dhe në shkollë mami për ta denoncuar, për këtë akt që bëri. Do me thënë... Je takuar më me këtë qerpikëve dhe këtë këpucëve kur u rritët? Të këpucëve po. Çfarë bisede bëre me këtë të këpucëve? Të këpucëve po. A e pyete ku e çove? Ti nuk e ke idenë se ç'i kam bër. I kam thënë më detyrosh një par këpucë luksi për të më bler sot, i thash. Dhe kam qen 30 ca vjeç. Dhe çfarë tha? Dhe isha milionere se isha në biznese në të gjitha. Jo, po. I thash, dhe
është shumë e çuditshme se njeriu kur është i keq është i keq. Ajo është në gen, ligësia. Shiko, unë kam studuar jashtëzakonisht dhe psikologji dhe kam studuar një shkencëtar Gisel, që ai ka bërë rrethin e konsciencës edhe teoritë e motivimit dhe aty një element shumë i rëndësishëm është karakteri. Është në qark. Dhe ishte goxha. Kështu që do kesh parasysh në teoritë e motivimit edhe në jetë, Roz, është shkalla e vetvlerësimit të vetes, është shumë e rëndësishme, dhe e dyta karakteri. Kur të bësh zgjedhjet në misi, në punë, do pyesësh në çik çfarë karakteri, se karakteri, njerëzit inteligjent që kanë lidhur me karakter të keq, kanë një emblem shumë të fortë dhe për shkak të inteligjencës dhe etikës hipokrite, nuk shfaqen. Që ja, në thelb ata janë të tillë, janë të ligj. Karakteri është genetik, nuk ndryshon dot. Dhe ky njeri, në moshën gati 40 vjeç, 30 ca, sa kam qenë kur e kam takuar, kishte ngelur po i lik, po ishte rritur dhe kishte vënë këtë koracën e madhe, mbrojtëse këtë emblemën. Dhe di çam thot? U bë shumë xheloze tani, jo nga kputucët me lule dele. Kputucët ku i mbajti kur e takove atë? Apo i kishën këmb? Në këmb. Jo, jo, kputucët ishin në shtëpi se kishin ardhur në shtëpi. Jo, jo, herën e dytë kur u takua, pasi ishte dritur. Jo, herën e dytë, ti do futesh, kjo ishte edhe për batut. Do futesh tash do mblesh një palë kputuc, se mi ke borxh. E di çfarë më tha? Ua, Silva ke ngelur me atë humor dhe me kështu tha. Po, e shoh tha që nuk i kem ato vrimat në faqe, nuk kem ajo e bukura, e bukura. Unë tashi nuk e them dot se çfarë i thash, sepse i kam folur me vulgaritet dhe pa etikë. Ma merë mëndja, Silva. Ishte e kreur e pispilosur dhe e bërë, po kishte ngelur po një soj. Kështu që gjelozia femrore është dhe elementi që shoqërit nuk emancipojnë dhe nuk bëjnë për para. Dhe janë të gjithë fondacionet dhe të gjithë pika mbi i sot në gjitha zhvillimet e sot, në gjithë dinamika kërkon që gruaja të emancipohet, të drejtat e grave dhe tjera, por le ta fillojmë nga njëra tjetra. Ta duam njëra tjetrën, ta pranojmë dhe ta mbështesim, jo ta luftojmë. Sigurit. Se më beso, ky është një vend me një kulturë kolektiviste, është një vend maskilist patriarkal, por e keqja vjen më shumë nga femrat e femra, se sa nga gratë e gratë, se nuk themi më femrat. Ta pranojmë këtë gjë. Silva, ne do të shkëputemi shumë pak në publicitet. Pa publicitet nuk bëjmë dot asgjë, do ta bëjmë një gëzuar për jetën, Silva. Do të kalojmë pak në publicitet, rikthehemi pas pak në një gotë roze. Gëzuar roze. Gëzuar, gëzuar. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë në një gotë roze, jam me Silva Baltadorin Hëjnëman. Besoj që jam e vetmja prezantuese që e kam thënë saktë. E ke thënë Dutch. Hëjnëman. Po. E ke thënë Dutch. Dhe tashti që bërë edhe këto mimikën kështu sensuale, ti e ke, po që edhe një qik, welcome in Amsterdam. Amsterdami është vëndi absolut do vi pa, nuk e kam parë Amsterdamin. Jo shumë i agapit, por i erosit. Të mos shohësh Amsterdamin. Sa bukur e the, jo shumë më ftonë në Amsterdam, më flet greqisht. Dhe unë jam në Shqipëri për momentin, nuk e din. Do të tha, jo shumë i agapit e kishte për dashuri, nuk është vend shumë i dashurisë, po është i qefit. Është i qefit. E kemi kuptuar nga keku që shërbeni atje. Është vendi i lirisë, po pa e ka keq kuptuar, sepse është dhe vendi që ka oportunitete zgjedhje. Ti e bën jetën si të duash. Ka vend për të gjithë. Më Silva, do ta shkruaj këtë librin që nisëm. Dhe shkruajmë dakord. Si vajnë e haresës, do ta përfundojmë. Kjo është, po. Kështu që jam rritur me shumë njerëz, dhe le të themi, elementi social ka të bëjë shumë dhe nga familja. Mm-hmm. Sepse kur janë këto familjet e mëdha dhe të bukura, festat, gëzimet, mbaj mend kur therin qinë. Kushtroheshin tavolina te ky. Sa bukur, ishte për neve, do më thënë, jetonin për këtë gjë. Pastaj, ne u spostuam, ikëm nga shpia e gjyshe, se ishin dy xhaxhallar me fëmijët, dhe kemi shkuar në tek rruga e Durrësit ku pata dramën që mu vodhën këpucët, se mu vodhën këpuca. Pra ku dalin tek këpucët? Është një shiko, ka lënë gjurmën ajo, sepse ajo është goditja e parë femërore nga një femër. Shiko, mbajmë një kapitull këpuca e munguar. Ja vëm titullin kështu një kapitull. Do të them diçka se me këto të munguarit, dikush ka bërë një poezi për mua, është një mikesha ime e zemrës, Moza Ameti. Moza Ameti, Moza të dua, Moza je e veçantë. Moza është unike. Dhe ajo ka bërë hajdutja e borzilokut për mua. Po unë kam një shtëpi plazhi, unë kam një shtëpi plazhi në jug bashkë me të, ajo është në katë dytë, unë katë pestë, edhe ndajmë kohën e pushime dhe gallatat tona, edhe kemi dhe një debat intelektual edhe ndajmë mendime, përveç se edhe gallatën e rastit, sepse dhe ajo është natyrë shumë trend, edhe është e tëra shpirt. Dhe unë, atje janë të gjitha këto bizneset private, rrugës janë me borziloku.
edhe unë për të bërë makaronat e mia, pastën, spagetit, vidhja në një degë borzilo, ku le të themi vidhja kjo në thonjza. Jo, jo, e ke vjedhur ta mamë se ke në thonjza. Edhe ajo më tha, si ta ty të është kthyer, tha kjo, jo në një nevoj, tha, se unë kisha blerë dhe bazën balkonin tim me borzilo, po ty tha kjo të është kthyer një si lloj fobie, tha. Ves, ves. Ti do pa tjetër me këtë veshje luksin dark, se shkonin për në qendër nga Potami, në Himar, ti do marrë se zbën një degë borzilok. Do vjedhësh borzilok. Po kaq, edhe bëri këtë, hajdutja e borzilokut. Faleminderit, se më ka bërë të rëndësishme në poezi. E banëm si thot poezia. Është shumë e shkurtër, dhe është një gjë që Moza nuk e ka botuar. Kjo ka ngelur mes nesh. Po mund të ma thuash. Tashi në detaje nuk mund të them, po do them kontekstin, ti moj bjonde fytyr golden, ti moj bjonde shpirt flori, seks simbol Silve Bukur ti, me këto takat, diçka kështu, dhe me këtë çantë të vogël, por firmato, brënda flej një borzilok i rrallë, diçka e tillë ka qenë konteksti. Borzilok i vjedhur, jo i rrallë. I vjedhur, ishte konteksti. Por o van çik rozi më fal, se ca gënjeshtra të bardha dhe duan. Kjo është. Un jam hajdutja e borzilokut. O zoti ma. Por un jam dhe hajdut e zemrash. Edhe hajdut e zemrash. Po, le të kalojmë pak te kapitulli i dytë. Si do ta quajmë? Do më ta quajmë hajdutja e zemrave apo un piccolo grand amore? Tashti më ke prekur, disho Roz, ti o ke informacione shumë të mdhaja për mua dhe të thella, sepse kënga jetës tim, unë mund qaj tani. Është un piccolo grande amore e Claudio Baglioni. Po pse? Ajo është një këngë që, shiko, unë tim shoqë të parin e kam njohur në fakultet. Unë kam hyrë vogël, sepse thash isha goca e dhjetave, medalje së artë, dhe detyrimisht bëra një kapërcim në klasë. Nga klasa e parë, kalova në klasën e tretë. Është, nuk e di. Mund të vazhdojmë bisedën? Do ta këndoj Balioni tani këtë këngë? Po, unë se këndoj tani, se është kënga ime. Apo do jetë thjesht muzika? Jo, është kënga. Okej. Do ta dëgjojmë pak fillimin? Po. Pa tjetër. Edhe do ta vazhdoj. Maglietta fina, tanto stretto al punto che immaginavo tutto. E quell'aria da bambina, non gliel'ho detto mai, ma io ci andavo mai. Le chiare sere d'estate, il mare, i giochi, le fate, la paura e la voglia di essere nudi, un bacio alle labbra e salate, un poco quattro risate. Ti amo davvero, ti amo, lo giuro, ti amo davvero. Silva, pse është kjo kënga kolona zanore e jetës tënde? Është kënga me të cilën i kam thënë po dashurisë time të parë, dashurisë më të madhe të jetës time, Gjorgjës, babaj të fëmijëve të mi. Të dy ishim student, por në një diferencë moshe, po thuaj se 7 vjet, ai ka ardhur me vonesë në fakultetin e inxhinierisë. Dhe ditën e parë që më ka parë në një shtator, ai ka ardhur me vonesë. Ishte as edhe ai ishte absolutisht 12 vjet me të gjitha dhjeta dhe vinte nga familja ndoshta nga më përsekutuarat në Shqipëri. Me një baba mbaruar në Paris dhe kthyer për të dhënë kontributin e tij intelektual në Shqipëri dhe futur në burg politik, dhe me një nën nga familja Bezhanajt e Vlorës që është nipi i Pandeli Bezhanit, bankerit të Bankës së Parë Shqiptare. Ai e ka formuar me prona, me pasuri, me një kulturë, me gjuhë, të bëra të gjitha, ishte vjera ime, teze. Ku ndodhet bashkëshorti ju tani, Silva? Bashkëshorti im tani ndodhet në një shtëpi plazhi në Himar. Është martuar, ka krijuar jetën e tij? Jo, ai e ka thënë, do të thënë, ka bërë komplimentin më të madh që unë nuk mund të gjej një tjetër si ajo. Që të hedh një hap të martohem, duhet të jetë më e mirë se ajo. Kështu që unë Silva do të bëj një pyetje, ndoshta është e pavend, po. Kjo është kënga që unë i thash po. Do të bëj një pyetje, ndoshta është e pavend, do më falësh për mënyrën se si do të pyes. E dashuron akoma ish bashkëshortin? Se ndjej një... Ta dashuroj si femër, jo. Dhe kjo është arsyeja që ne undam.
sepse patëm rritje të ndryshme dhe shumë gjëra në programin pa fjalë të ecjes sonë të përbashkët, se ne ishim shok. Ne ishim shumë shok dhe shokët tanë janë shokët tanë akoma të fakultetit. Sepse ne u rritëm bashkë, thashë, unë isha 17 vjeç. Por ai më mësoi ç'është dashuria dhe si bëhet dashuria. Çfarë u kris, Silva? 90-a ishte një krisje shumë e madhe, sepse ai ishte rritur me atë që sado i mirë të jesh, ti asnjëherë nuk do arrish. Sepse ishte një, vinte nga një familje, nga një klasë që konsiderohet deklasuar dhe që ishte të persekutuar. Po të them që me 12 vjet, me gjitha 10-a nuk erdhi dot në fakultet, sepse ishte djali i dytë, janë dy vëllezër, vllai i tij ishte i madhi, ai ishte te ekselenca te zhenit, kunati im, Stefani ka vdekura mes pas në Amerikë, dhe ai e mori, sepse ishte absolutisht më i miri. Për fëmijën e dytë nuk mund të shkonte në universitet. Kështu që ata bën samarite fete, ai bëri ushtrinë e tjerë dhe kuptohet për një teenager 18 vjeç, duke qenë asi i gjimnazit, të mos shkosh fare në fakultet, të shkosh të bësh ushtrinë 3 vjet në Belç të Elbasanit, ku ishin të gjithë njerëzit me precedent krimi, hajdu xhepash, nuk e di. Domethënë, të rinj që bënin ushtrinë atje ishin në kontingjent kriminal, le të themi. Kështu që ai pati një trysni shumë të madhe. Plus që u rrit me këtë, që ti asnjëherë nuk do bësh dikushi. Çfarë ndjen për të? Kur flet për të? Unë ndjen gjithmonë ndhimbje dhe do të thosha që në këtë pikë jam gjithmonë emocionale sepse ishte e pamerituar ndoshta, po vjen një moment në jetë që ti nuk mund të jesh pengu i asgjëje dhe i askujt. Kështu që unë zgjodha që ne të ishim miq të mirë, ta duam fort njëri tjetrin, ta mbështetim në ditë të vështirë, sikurse dhe e kam bërë gjithmonë. Ndoshta e kam bërë dhe më shumë, më shpesh se Giorgio, në momentet e tij të nevojës, jo financiare, por të afeksionit. Ai ka qenë i smur dy herë dhe kam qenë unë që kam ardhur nga Holanda të bëj intervent. Si ka ikë para apo u largua ai jo, parë? Ai unë mora vendimin, sepse unë i thash Silvës, Silva do të të dua ty më shumë, ka ardhur është dita jote, ka ardhur koha jote që ti të mendosh pak për veten, ta heqesh në shikë të altruizmin, sepse kisha nevojë të gdhiesha, kisha nevojë dikush të më dashuronte, kisha nevojë të kisha një mesazh të bukur, kisha nevojë të më rikthe zemra dhe të ndihesha femër. Nuk më mbushte as paraja, as karriera, për kushtimin ndaj fëmijëve misit. Tek e fundit, kur zgjohesh në mëngjes ka shumë rëndësi një puthje edhe një natë e mirë me puthje. Një njeri që jeton për ty, mendon për ty dhe ti ndan jetën, nuk ishte thjesht në kontekstin femëror, ishte dhe në një kontekst njerëzor. Njerëzor. Unë e meritoja të kisha një shok jetën në krah. Nuk mund të bia telefonit të Rozanës, apo shoj, më kupton? Më pëlqeu shumë kjo përgjigje, sepse që me këtë përgjigje i ti bëjmë dhe një apel këtyre burave të cilët i ka në krah këto gratë forta, edhe të zonjat, edhe i umbasim për hiç gjë. Sepse nuk i vlerësojnë, ose e marin izi, e kam. Ti e ke, po ti do të avadisësh femrën në të gjitha kontekstet e fjalës. Ti do të regosh vëmëndje. Unë nuk isha vëmëndje. Dhe ai ishte shumë i sigurt që më kishte. Silva. U lodha shumë. Ai ishte i sigurt që më kishte. Pastaj ka dhe një natyrë pak introvert, po është selfish, është shumë për veten e tij, është egoist. Kështu që ikte nga shtëpia me javë, me ditë, për hobit e tia, për fobit, për gjërat. Dhe unë isha gjithmonë nëna dhe babaj. Tash një ditë tezja ime madhe ra me të pas, ishte grua shumë e mençur, dhibrane, i thot mamit për mua. Tash i kësaj i ka ngelur, tha, se kjo ka dhe shumë feminilitet për mua. Po kësaj i ka ngelur, tha, tash një ditë i mbi mjekra edhe të përdori bigun, se kjo është një vërtet një burr. Mënyra jetesës që bën është burr më shumë. Kaq, edhe fore pak fëmijët Silva. Do të ndjekim diçka të shkurtër bashkë dhe e diskutojmë këtu në studio. Ja, ndjekim këtu Silva. Të përgatitur diçka? Mami, të përshëndes. Jam shumë krenar për ty dhe të dua shumë. Shijoj emisionin. Shihemi më vonë. Ciao. Ua, Kristi, Rozë, Rozë, kur e ke bërë këtë? E pa që është, ua, Kristi ti ka dalë diçka dhe e ke bërë tani. Vërtet, Kristi ka pranuar, është njeriu më anti-ekran, për vetën e ti. Po, unë jam Rozana Radi. Ua, po, ti e një, ti e unike, Rozë ke intervistuar Kristi, shiko, kjo është një wow. Sinqerisht, kjo është një wow. Më fol pak për Kristin të. Më ke prekur. Më ke prekur, sepse Kristi ka dalë jashtë vetës. Le të dalim të kapitulli tjetër. Unë kam dy fëmijë që janë totalisht dy prekë kundërt. Rrim të kjo kapitulli i Kristit. Si do të quajmë? Të kapitulli i fëmijëve, si do të quajmë të kapitull? Kristi është
Jo vetëm, shiko, për çdo nën, edhe nënat janë njësoj, edhe kur bëjnë gabime, edhe kur bëjnë faje. Një nën dhe kur bëjnë faj, në rrugtimin e gabuar që ka zgjedhur të jetës, dhe paragjykohet nga shoqëria, edhe, nuk flas për veten time, flas për zgjedhje ekstreme të nënave, e bëjnë për bukën e gojës, e bëjnë për fëmijët. Dhe çdo grua, dhe çdo nën, më beso, është një pasuri kombëtare për kombin. Nëna krijon jetë, nuk duhet të gjej një fjalë shqip. Foje greqisht se ja morë dorën. Fjala pasërti, fjala dlirësi, fjala shpirt. Është i çiltër. Fjala dinjitet njerëzor, është merr kuptim te krizi. Është djali më solar, është djali më i pasër, dhe të them Rozan, lum ajo vajzë në jetë, lum ajo grua që do të ketë Kristin shok i jetë. Si quhet vajza? Vajza quhet Mabel, është e bukura ime. Mabel. Mabel e bukura ime. Do ta quajmë kështu kapitullin tjetër e bukura ime. Ndjekim diçka? Silva, ndjekim diçka këtu? Mamushi im i dashur dhe i shtrenjtë, të përshëndes me dashuri. E di që ndryçon si çdo herë. Fundja me konfirmimin tim ke zgjedhur edhe veshjen. Është e lehtë të bëhesh e të dukesh e bukur sot, por kur bukuria natyrale dhe inteligjenca ndërthuren, është fenomen i rrallë ashtu si dhe ti. Jam e lumtur që prej teje kam mësuar balancat e duhura të integritetit, pavarësisë dhe të qenurit vetvetja, jashtë kornizave të mundanitetit. Duke patur një shembull si ti nuk duket as pak e vështirë. Kur piqesh në momente të ndryshme të jetës, të shpërthejnë disa epifani, e aty kupton se çfarë ndikimi kanë prindrit tek ty, sa kanë sakrifikuar dhe që të ofrojnë dashuri të tejskajshme e pakushte. Mirënjohja është ajo që mbetet, u ke kështu lloj mendimesh, e dëshira për të bërë një person më i mirë për të ndriçuar buzëqeshjen prindërve. Dashuria e vërtet nuk do fjalë të tepërta. Cheers edhe nga unë për të gjithë në emision, me një gotë rose. Rozin, nuk kam fjalë. Nuk kam fjalë për ty personalisht. Unë ditë them që duhet kesh bërë një punë kolosale, që të nxjerrësh Krisin ekran, edhe këtë mesazh, dhe këto fjalë që nuk kanë nën që nuk do prekej, nuk kanë nën që do ngopej, më ngope. Vërtet. Më ngope urinë e dashurisë. Më ngope. Mabel. Besoj që kam investuar për këtë ditë, por më tepër se merituar, do të thosha jam dhe me fatë. Ata janë fëmijë të jashtëzakonshëm dhe janë fryt dashurie të dy, por përveç një nëne, ata kanë dhe një baba të mrekullueshëm. Gjorgjo është njëri që unë të thash, është njëri i rallë dhe është fat të takosh në jetë. Edhe pse ndodhi divorci, unë të thash arsyen. Ne jemi miq të jashtëzakonshëm. Sa më pëlqen kjo. Ne jemi në tavolinë dhe një nga përballjet me këto tartabiqet e kuq, ka qenë me femrat shqiptare. Kush janë tartabiqet e kuq? Janë këto femrat që unë kam dhe një poezi shumë bukur, por nuk dua ta them se femrat e pa dëshiruara. Është për këtë kontingent femrash që janë të palumtura, një pjesë janë mantenuta të burrave të pasur, të burrave të tyre. I mbajnë, thua, janë të mbajtura? Janë femra që nuk kanë një jetë, e kanë shpirtin bosh dhe me presion fëmijësh, kanë humbur totalisht dinjitetin dhe unë personalisht kam shumë respekt për një prostitut në, që është një profesion legal, në një vënd legal, që merë licencën, e ka shpallur dhe bën legalisht edhe mënyrë eksplicite punën e saj, se sa këto që janë, më falni, po termin ndërkombëtar është prostituta mentale. Ruhu nga prostituta mentale, që është e aftë të bëj jetën tënde ashtu si çdo ajo. Këtët po të them. Prandaj them që duhet jesh selektive, Roz, si femër gjithmonë në jetë. Dhe keqja jon vjen nga ky lloj kontingjenti. Fëmijët, femrat që investojnë pasërtisht në dashuri, në të gjitha format e dashurisë, dashurin si partnere, si femër, tek partneri yt, si nën, si mike, lumë kush ka një mike, se në fund të jetës, do të ngelet mikja. Fëmijët kanë zgjedhjet e tyre. Ke një shpatull ku të mbështetesh. Dhe them që investimi më i madh në jetë duhet bërë në dy forma. Duhet bërë tek betja. Të pasurosh shpirtin dhe të rrisësh veten tënde, në mënyrë që edhe një ditë, kur të fëmijët të mos i kesh, a nuk e ke më partnerin, i ndar, apo ka iku nga jeta, ti me veten duhet të flasësh, Roz. Më beso që unë flasë me veten? Po ta them sinqerisht. Po,
Dhe jam serioze. Unë pasyr flas me veten dhe them, Silv, i them vetes, në pasyr, shpesh. Sepse dhe unë kam pasur ulje ngritjet e mia, dhe si themë, në profesion dhe gjithandej. Shko, realiteti shqiptar është gjungra më egër. Dhe ti shpesher, edhe pse ke shumë flok, kjo është një metaforë bukur, ti gjëndesh tullace në një rrugë plot gjëmba. Dakor? Silva, të gjithve na ka ndodhur. E kemi minutazhin shumë të ngjeshur, dua të ti prek të gjitha Bela etapat. Bela atyre është, shiko, Bela është vajza shumë e bukur. Zoti ka dhënë bukuri me pash, ka dy sy diamantit mami tim, ka një busqeshje solare, kërcen, këndon. Është as multidimensionale. Është multidimensionale dhe është vjen shpesh në Amsterdam, edhe një weekend të gjatë 4 ditë, sa ajo e dashuron Amsterdamin, por studimet further nuk do t'i bëj. Do t'i bëj o në Vjen, o në Gjermani. Edhe krisis postojt në Italinë në Vjen. E uroj suksese dhe të shkëlqej kudo që këmba e sa. Dhe ti po të them ke bërë një pun kolosale që ke arritur të marsh mesajt. Silva, dy kapitut e fundit shpejt e shpejt. Kapitulli tjetër, ja, do më digjosh pak, është varka e vogël në mes të detit. Kam një histori. Ty shpesh të pëlqen të dalësh me një varkë të vogël, aty në Juku, ti ke dhe shtëpinë tënde. Do flasim pak për të? Shiko, ajo Himara, shtëpia Himarës, është blerë në një moment, unë nuk e doja. Nuk e doja sepse mendova që është shumë larkë. Për shumë shtëpia e Durësit e plajës është shumë më mirë, sepse shkonë. E ke afër, e ke pranë. E duke me nduar dhe vitet që do avanconin moshë. Duke qënë se jemi në pronësi të një toke shumë të madhe në Vlorë, që është me goxha hektarë, kështu që me ndua që do ndërtohet e do bëhet, jemi të ashti me këto projekte, me burokracit, dhe thash, do ta kem në Vlorë, thash, që të shkoj në Imarë? Në Imarë unë kam shkuar gjdo vit një muaj e gjysëm në hotel, e dina, ta më njofin të gjithë, me të dy fëmijët, por kam qënë prap ajo e hotelit, që kisha një gazaq të vogël, se supën e Belës doja ta bëja gjithmonë. Dhe pronarja hotelit, zonja më ndimonte, që të cilë e gjithmonë një mish të mirë nga Tirana dhe më mbante në frizërat e saj, sepse e kisha këtë, ndoshta ishte psikologjike, se jam shumë ama. Varka, pse preferon ti të dalësh me një varkë? Unë nuk jam, shiko, kam bërë një jetë të mërësisht luksoze, bile dhe kam abuzuar me paranë, kur e kisha të marrë. Mos e dëshira për lirin? Absolutisht po. Një ditë nga kapur policia, sepse ishte varka e humbur. Dhe deti në Himar është i tmerrshëm, është shumë i bukur, është deti më i bukur në botë. Po, kam rreth gjithë kontinentin. Të qëndrosh në mes detit janë ato rrymat e ajrit që dhe atje kur kap Fortunali, Roz është i menjëhershëm. Dhe atje humbet jetë. Ka masur në mes të detit ka qenë tmerrshme. Po, vin direkt katër datë dhe ikën me të dytën se sa del që të marrësh oksigjen, vjen tjetra. Unë kam qenë mes detit dhe është prishur koha. Dhe këta nga bregu nuk më shikonin. Nuk më shikonin. Unë kam braktisur... Ishe vetëm fare në barkë. Po, unë kam braktisur varkën, sepse varka më këthyë, dhe kam qënë duke notuar në ato valë. Kam qënë shumë keqë, dhe edhe mbrapqë, edhe parqë, që të shpëtoja, po merja hujë. Dhe nuk më shikonin fare, nga brekë ishin vënë ullërimën, kishin lajmëruar policinë, dhe tyrimisht, dhe vjen anija e policisë dhe më gjenë, dhe më gjeti gjallë dhe duke unë notuar. Më ka marë, kuptohet, çfarë ke bërë moj vajzë? Ke marrë ndo një viz, a je e droguar, a je e alkoholizuar, kur pasaj një nga ta më një, ua, po është Silva, s'kishte lidhe me personin atë që do bënte vetë vrasja, nuk di që të them, du më thënë ua ludua. Dhe për mua liria, është fundamentim, është skeletim, është liria. Ndo shta dhe zjedhja e Hollandës ka qënë liria, në sensin pozitiv. Më nëzore vete kapitulli i fundit. Kjo varka, jeta, kjo varka është e tëra liri. Kjo humbja në mes të detit për të notuar, se vdes të notoj, në bënë mirë dhe për trup. Kjo varka është e tëra jet? Absolutisht po. Unë jam dhe njëri jeta, e kam hedhur hapin e rizikut. Atere, Silva, me që varka është, ti më the që varka është e tëra jet, unë të them që ne kemi mbritur në kapitullin e fundit, jeta është e çmuar. Jetoja. Kjo është motoja e jetës tënde. Jeta është një shansë kape.
Jeta është një bukuri, adhuroje. Jeta është një bekim, shijoje. Jeta është ëndër, bëre realitet. Jeta është sfidë, përballoje. Jeta është detyrë, kryeje. Jeta është lojë, luaje. Jeta është e çmuar, kujdesu për të. Jeta është pasuri, vlerësoje. Jeta është dashuri, jetoje. Jeta është mirësi, zbuloje. Jeta është premtim, mbaje. Jeta është trishtim, kaloje. Jeta është him, këndoje. Jeta është luftë, pranoje. Jeta është aventurë, rrezikoje. Jeta është jetë, mbroje. Do të nën Teresa, e madhja nën Teresa që na bën krenar. Moto e jetës tënde. Nga të gjitha këto, dy janë që nuk janë konsumizma. Jeta është lojë luaje, jeta është sfidë përballoje. Këtë do ta lidh në kontekstin feminil, të jetës time si femër. Unë jam femër që më ka pëlqyer loja, më ka pëlqyer rreziku dhe sfida, sepse me eksperiencën time me informacionin, me kulturën, them që meshkujt të rriqen nga takat, nga dekolteja eksplozive, nga fytyra e bukur, por tek e fundit, zgjedhin femrën sfidë. Atë femër që di ta luaj mirë lojën, dhe të luajturit mirë të lojës, një femër dhe një mashkull është që ti e sfidon këtë mashkull. Ti e zgjell. Por aman, ky mashkull ti nuk jep shansin që të të lërë, je ti që duhet ta lësh. Atëre kur ka mbaruar gjithçka, dhe atëre, dhe në fakt meshkujt zgjedhin femrat e forta për partnera. Nuk më rezulton gjithmonë kështu, por se ndonjëherë duket sikur kam frikë të rriqen nga femrat e forta. Atëre ka qenë ndonjë karafil, ka shumë karafila, mos haro dhe këta. Kështu që nuk ka qenë mashkulli i duhur. Nuk ka qenë mashkulli i duar dhe duhet t'jesh mirënjohëse. Nëse nuk të ka zgjedhur, ka humbur ai. Një grua të fortë, një partnere, një femër. Shiko, seksualiteti dhe feminiliteti nuk ka të bëj vetëm me atë buzëqeshin e çiltër, me këto kurbaturat që themi e tjerë. Sot jemi në shekull modern, ti e kupton, që gjithçka mund ta kesh dhe mund ta tjetërsosh veten dhe fizikisht. Por ajo që mbetet janë dy. Që ti e më e bukura në mes të të bukurave, sa po e hap gojën. Sepse ti je e mëndshur, ti e investuar në rritjen tënde në kulturë, ti ke profesionin, je e pavarur, po ti ke shpirt. Lum ata djem, lum ata burra, të cilët din të lexojnë mesazhet e një shpirti të pasur të një gruaje. Sa më pëlqeu kjo bisedë sot me ty. Unë të falenderoj për gjithë kënaqësinë që më dhe në këto 45 minuta në një gotë roze. E kam shijuar pa fund, ashtu pa filtra këtë bisedën tënde, ashtu si që në jetën e përditshme. Edhe unë do doja të të kisha përsëri në studio, mos mungo, më shpesh në Shqipëri. Është një format që të shkon shumë, e kam vlerësuar, dhe kemi një mikesh të përbashkët Eldën, Elda Lazë. Bashkë shera e parë që takohemi kështu direkt. Kemi qenë në evente, thjesht kemi njohur njëra tjetrën me emër me mbiemër, po jo konkretisht. Dhe shiko Roz, është një fat shumë i madh për shoqërinë shqiptare që të ketë vajza kaq të bukur si ty. Në sensin ti je një vlerë. Shiko, vlerat e shoqërisë dhe pasuritë e një shoqërisë janë njerëzit. Nuk janë pasuritë as të mbi tokës, edhe as të nën tokës. Që Shqipëria e ka me pash, sepse është një vend kaq i vogël, 28.000 km katror, i prekur me diell, është 300 vit në... është shumë vend i bukur. Por, varfëria e këti vendi, më vjen keq që ta them këtë gjë, kam dhimbje në shpirt, sinqerisht, janë njerëzit. Njerëzit janë shumë të varfër. Njerëzit nuk jetojnë jetën e tyre, sepse merren shumë me jetën e tjetrit. Por, vajzat si ty, e thash, vajzat e yllta, është ylli mirësisë, është drita e dlirësisë që ke. Bukurin që e ke me pash, Roz. Je shumë e bukur dhe je shumë seksi, sinqerisht. Më jep një kritik, të lutem, unë i pëlqej të falenderoj për komplimentet, më ka thënë babi që... Kritikën do të jap si gafore. Mundohu që të marrësh kritikat e njerëzve që të duan shumë. Kështu që do doja një kritik dhe do doja ta mbyllja me një shprehje gjysmës tënde. Kritika është kjo, po. Kritika është kjo. Duke qenë do të jap si gafore, si jemi të dyja gafore. Kritika është që gjithmonë të mos e harrosh Rozën që je ti brenda atë trëndafilin e bukur. Dhe para pasyrës thuash, unë jam më e bukura, unë jam më e mira, unë jam më e dëshiruara, dhe unë jam unike, dhe unë jam e pakrahasueshme, dhe unë jam e patjetërsueshme. Dhe si mos lejo askënd, më ka thënë gjyshja ime Dibrane,
të të tjetërsoj busqeshjen. Asnjë djalë. Por të ka thënë dhe diçka tjetër gjyshja që unë e di. Po. Do doja ta mbyllja me fjalët e gjyshes tënde, të cilat janë vitet letikin, por shpirti nuk flaket. Mbetet gjithmonë i ri. Faleminderit që ishe me mua në një gotë roze. Faleminderit, ju kam zemër, kalofshi një ditë bukur. Faleminderit si bagzuar. Faleminderit, gëzuar. Gëzuar shpirt. Gëzuar.